rast se Krimea e para cënohet nga çdo lloj faktori ushtarak, politik tjetër, të shuhet, të ekzistojë, të dalë jashtë durave të Rusisë, ajo do të ishte via e fundit e kuqe në cilën ata do të aktivizonin bombat e tyre bërthamore. E qartë. Pra thjesht për çështje ekzistenciale, por aktualisht unë mendoj që Putini është ai i cili nuk do ta shqipte kurat buton. Në krahasim me tërë ata që ka rreth vetes tij. Pra po të shohim Medvedevin me deklaratat e tyre, në rast se ata do të ishin vetë Putinin tashmë, ne do të ishim luftën e tretë botërore. E qartë.